Për të punuar me kutin kompjuterike kontroluese, së pari preferohet që fajlat që janë në CD-n instaluese të kopjohen dikun në kompjuterin tuaj, në të gjitha këto fajlat të kopjohen në kompjuterin tuaj. Pas kopjimin të fajlave, gjëja e parë që duhet të bëhet është të instalohet Java në kompjuter. E keni në fajlat e kopjuar, e keni në folderin Java, është ky fajl këtu, të cilin e ekzekutoni me double click ose vetëm e shtypni enter. Pas kësaj duhet të instalohen driverat e kablës e cila e bën lidhjen e kompjuterit me kutin kontrolluese kompjuterike, e cila në njërën anë e ka portin USB, ndërsa në anën tjetër e ka portin serik. Edhe driverat për këtë gjenden në CD ose në vendin ku i keni kopjuar në folderin Drivers Windows. Këtu fajli PL2303 është fajli i cilit duhet të ekzekutohet. Dhe nëse e keni pas ekzekutimit, kjo e bën instalimin e driverave për kablën e nevojshme. Nëse e keni sistemin operativ Windows XP, mjafton që ta ekzekutoni edhe fajlin install win, i cili bëhet me double click. Por nëse keni sistemin operativ Vista ose Windows 7, atëherë duhet të veproni sipas udhëzimeve në fajlin readme. Fjala është për kopjimin e dy fajlave që janë rtx.com.jar, i cili duhet të kopjohet prej folderit që këtu e kemi, do ta shohim. Prej folderit rtxt, është kjo fajli këtu rtxt.com.jar, në folderin jere e libxt, i cili gjindet në c program files java jere e gjasht libxt, edhe këtu duhet të kopjohet kjo fajl. Dhe fajli tjetër i cili duhet të kopjohet është rtx.serial.dll, i cili gjindet në këtë folderin Windows, që ku është rtx.serial.dll. Edhe ky fajl po ashtu kopjohet në këtë folderin bin, që ja ku është fajli, pra sikur që e keni këtu në udhëzimin readme. Me këtë driverat për kutin, për kablën që lidhet me kutin kompjuterike kontrolluese janë kryer. Pastaj do ta lidhë tash kablën, do ta lidhë në kompjuter dhe do ta po këtu po e shihni se si po instalohen driverat e kablës. Dhe po e shohim se ky është instaluar në COM portin 4. Nëse rastësisht nuk e dim se në cilin port është instaluar, atëherë mund të shkojmë në Device Manager, shkojmë te kompjuter me të djathën Manage. Edhe këtu e shohim se në te COM port se shohim se në çfarë porti është instaluar kabloja jonë që ku kemi në Device Manager, ports që ku është COM port 4. Kjo do të ne nevojitet të dim kur të startojmë programin ton. Programin ton e kemi në folderin edu.plc.win. Këtu krejt që kemi nevoj është me tastin e djathtë të miut të bëjmë një shkurtesë në desktop. Edhe ky fajl pastaj ekzekutohet me double click. Tash po e shohim që këtu e ka COM 3. Ne e pam që porti jonë serik është COM 4, kështu që duhet së pari të shkojmë te parametrat, edhe këtu ti të tregojmë që është COM port 4. Ok, edhe këtu tash e provojmë, e shtypim lidheni, edhe po shifet që tash
është komunikimi është i hapur edhe mund të filloj me programimin e pajisjes kontrolluese kompjuterike. Programimin tash e vazhdoni sipas manualit të cilin e keni që vjen bashkë me kutinë kontrolluese.